Infrastruktura rrugore Unazës në fshatin Bitinsk në bashkinë Devoll së shpejti do të jetë në kushte optimale. Kjo fal ndërhyrjes që po kryhet nga Agjencia e Shërbimeve Utilitare për rehabilitimin e saj e më pas do të vijohet me asfaltimin. Në qendrën të fshatit Bitinsk po kryhen punime për asfaltimin e Unazës të fshatit, e cila fillon nga Lapidari deri në qendër të fshatit. Është një rrugë që është kërkuar gjithmonë nga banorët, po bën dhe trotuaret, të cilat janë punime paralele së bashku me asfaltimin, dhe shumë shpejt do të përfundojmë të gjitha. Për banorët, kjo rrugë ishte kthyer në një shqetësim, pasi ishte të jetë amortizuar. Si ka qenë më përpara rruga? Bolt. Do të dilnë me çizme, ja kaq, edhe asfalt. Po tani si u duket që po rregullon? Shumë mirë. Kjo u bën ahu që kur jemi lindur neve këtu. Që ne vajtë nga 7 e ca vjetë këtu. Po rrugit ka një qene këtu. Tërë balte e shqyqër që u zgjeruane në qike rrugit, se këtu ishin të ngushta. Asfaltimi do të kryet në 420 metër linear rrug, në një si përfaqe rreth 1900 metër katror. Vlera investimit është rreth 4 milione 500 mijë lekë.